Të pas ditës, presidenti Osmani ka takuar dhe komandantin e FSK-s, General Leitnant Rahman Rama. Në takim o thase, do të punohet maksimalisht që të përmbushet vizioni strategik shtetror për FSK-n si forës profesionale për realizimin e efektshëm të mbrojtjes së integritetit teritorial, sigurisë e qytetarve dhe pjesmarje në operacionet e përbashkëta me alatet si rrug drejt antarësimit në NATO.